nga lufta në turne e me pas në luftë për sëri. Nazmi Gashi tregon historinë se si gjatë vitit 1998 mori pjesë në turneun e karates, ani pse e kishte një detyrë të jetë rëndësishme. Prej lufte kemi hyp në autobus, jemi nisë në shku atje, kemi bo disa stërvitje pastajt përbashta me klub, se unës isha në atë ko në formën matë mire në karate. Edhe jemi nisë, kemi shku për Macedoni me autobus, kur nuk e harroj, e une do të thëtë kom shku me pasaport e ushtari u qëkës. Edhe kem kalu kufinin për faqet zezë, si dyqyrsin e për e dhe kemi kalu. Me të arritur në Sofje, a i zhvilloj luftat në sportin e karates. Në Sofje, i kom pas 4 lufta, luftën e 4 kom pas në luftën për medale, luftën e 3 në gjysën finale, më taku me një serbë, më kanë diskualifiku, përshkak se ata na fynë pak kështu në bazën nacionale, ata nuk e dishin që unë jemi Kosovës, po i thëshin serbisht në atë kohë, ati aj, mo i zgubish i zalban, ca ma mo ti lejtarit vetë që ishtu hup, unë e kom vepru jashtë regullave, kom nuk autuat serbin, më kanë diskualifiku. Ndërsa me të këthyër në Kosovë, atë e priti një tjetër obligim jetësor që ishte lufta. Ke marë pjesë në shumë beteja, ke marë pjesë të përfshi prej fshatit tim, pastaj në Vranoc, që janë disa fshatra për rreth, ata që janë të dukazinit e din. Kom marë pjesë në dy betejat e Logjës, kom marë pjesë në Junik, kom marë pjesë, po thujnë gjitha pjesë në Strelcë, në gjitha pjesë ku është luftu në atë periudhë kohore. Nazmeu tani është sekretar i përgjithshëm i Federatës së Karatesë së Kosovës.